Vazhdojmë tani me pyetjen tjetër, na shkruan i Badetja. Thotë selam aleikum, unë jetoj në Gjermani dhe verës jacisë është shumë vonë deri në 23:30. Unë gjatë ditës kam shumë angazhime edhe të pres me fal pastaj s'po më del gjumi, po për sabah. A lejohet të falim jacinë deri pak para se të hyj imsaku në mënyrë që më pas të falim edhe sabahun pas imsakut? Përsa i përket namazit, dihet që Allahu i Madhëruar thot në Kur'an, inna salata kanet alel mu'minine kitabe mëkuta. Pra namazi është obligim për besimtarët në kohë të përcaktuara. Dhe Allahu i Madhëruar në Kur'an dhe gjithashtu profeti alayhis salam në sunet na i kanë caktuar kohët se kur falet namazi. Dhe namazi i jacisë, kohën e tij e ka nga momenti që del namazi i akşamit, pra kur ikën e kuqerremtja në perëndim, deri në mes të natës, kjo është koha që duhet falet, ama në raste të veçanta kur njeriu mund të ketë arsye, mundet që ai ta fali këtë përpara mëngjesit, sepse ka ardhur në një hadith tjetër ku profeti alayhis salam kuptohet prej hadithit të tij që namazi e ka kohën nga dalja e një namazi deri në hyrjen e namazit tjetër. Dhe kjo tjetë të jep të kuptohet që namazi e cis fillon nga dalja e namazit të akshëmit deri në hyrjen e namazit të mëngjesit, pra që është imsaku. Por se kjo s'do të thotë që njeriu ta fali gjithmonë namazin në këtë kohë. Në rastet veçanta, nëse ai është i lodhur, shumë i lodhur, atëherë mund ta lërë ta fali namazin në këtë kohë, pra ta fali por se pa hyr koha e mëngjesit. Dhe ashtu që ky ka frikë se po nuk e fali, po e fali jacin në kohën e vet, pra që hyn koha, nuk do të zgjohet për mëngjes, ndoshta kur e lë nuk zgjohet për mëngjes dhe ikën edhe mëngjesi dhe jacie, pra ikin të dy. Ndaj ai duhet të jetë më i kujdesshëm, të përpiqet që t'i vë rëndësi, dhe njeriu kur mësohet me një sistematik të caktuar, ai ka mundësi që ta respektojë atë sistematik apo atë orar gjumi. Dhe sot alhamdulillah ke orat, ke shumë gjëra të cilat e ndihmojnë njeriu që ai të zgjohet për namazin e mëngjesit. Gjithashtu duhet të them se ndodh ndonjëherë që kohët e namazit thuhen që janë në këtë kohë pikërisht jacia, por se qendrat ku ai jeton, xhamia ku jeton, ndoshta ata mund ta shtyjnë, sidomos në ver, mund ta shtyjnë namazin pak më përpara, pasi koha ka hyrë, por se kalendari ka vënë një kohë për siguri. Dhe në rast të tilla, nëse musliman në atë vend jo ta bëj ky nga ana vet, pra duhet ta bëjnë përfaqësuesit e Islamit në atë vend, nëse ata e bëjnë këtë gjë që e shtyjnë namazin e jacisë pak më përpara, por se në kohën e vet, në mënyrë që të vë rëndësi halleve dhe kushteve të njerëzve, kjo do të jetë më e mirë. Por se çish përmenda, në raste të caktuara mundet që ti ta bësh ta falësh namazin para mëngjesit, por se vëri rëndësi që kjo mos të jetë gjithmonë, por se në raste të veçanta. Po, tani koha është